Prokuroria speciale publike nuk ka ndërprere asë që do të ndërpresë ndonjën nga procedurat e sajtë të cilat tashme i ka filuar, sepse me ndryshimet e ligjit për falje nuk ka afat dheri kur mund të kërkohet tërheqje e faljes. Nga ekipi Katica e thonë se vazhdojnë punën e tyre, por ata pranojnë se dhe tërheqja selektive e 22 faljeve u a ka vështërsuar punën. Kërkojnë që presidentit i tërheqjë të gjitha faljet por për her të parë për sot u ankua se për shkaktet të gjitha pengesave ka mundësi të mos mund të arriti hetoj rastet potenciale nga bombat në afatin ligjor prej 8-10 muajve që nga marja bisedave të përgjuara. Për shembul, vetëm për përgjem të bisedave do të duhen së paku një vit e gjusëm. Gjikazhuva me faktit e kështë të stojat. Ne i themi fakte që shëndrojmë për të ngritur vedien për vëllimin e punës me të cilën përbalemi. Unë besoj se do të bëhet përpjekje për të gjetur një mekanizm për të kapurcuar këtë gjendje që e kemi, sepse interesi primari të gjithë neve dhe qytetarve të Republikës së Maqdonis është që të revidohen të gjithë bisedat e përgjuara në mënyrë të paliqme dhe të ketë një qasje të plotë nda e saj që si përmbajtje kriminogene është përmbajtur në ato biseda dhe që duhet të jetë lënde jetimit. Përkundër problemeve nga PSP ja thonë se do të demonstrojnë se krimi nuk ja vlen dhe se gjdojtje që është vjedhur do të kthejet prapa. Në pyetje nëse embrojnë bëdhin për shkak se deri më tani nuk gjendet në lëndët, Ristoska ka shpjegoj se të gjitha lëndët e deri tanishme kanë qenë nga bombat e publikuara. Sigurisht se në të ardhmen në qovë se gjatë dëgjimit të sërishëm të materialeve dhe të gjithë gjërave tjera të regohet se edhe personat të tjerë janë të përfshirë, nga cila do parti politike, edhe njerë theksoj pa marë parasysh nëse janë politikan në ata janë në punë shtetror, pavarësisht nga cila parti politike të vinë, me siguri se do të ketë procedurat të duhura ndaj personave të tilë. Pikrisht nga dëgjimi i sërishëm i materialeve të pa publikuara do të varet fati i rasteve egzistuese gjysore të cilat një pjesë e publikut kërkoj që ti marë përsi për pësëpëja si që janë rasti monstra dhe lagja e trimave. Sa shpejt do të shkoj dëgjimi i sërishëm, do të varet kur do të zhvendosen të objekti ri, edhe kjo procedur vënon para se gjithash për shkak të korespondencës me këshillin e prokurimit publik.